Tu ai pa gujon. I thuaja ti që mës... Thash, nuk ka maj. Po drejto mu, a more vesh. Po e fut edhe një herë këtë dorë në gjep, nuk deli gjallë prej këtuit. Kone, mos më rreshje, muna me dalë, unë më marrë vesh me ta. Fes, hadë, ullu. Jo, sërëzisht e gëmë. O, Fes. A, kujtë? Në regull është. Nuk ka problem. Veç ki kujdes herave tjera. Kujtë? As ti nuk përmëson që aja alti i mu me të ndora? O, Fes. Ne qënë herë e ki të regu atë historie, morën vesh mua atë punë. Mësë hinë mund të lashë, shëqë. A një me fi diska? Nuk është e jam ja. A i gjalli fisi e kishpru. Ja kishlon Anitës. Ku përshkon me te? Pjaqaj është një shoku ti. Ku përshkon thash? Po të tregoj dhe. Pja këthej njerit. Qa përbat me ty kështu besnik? E qka ka mu bo bab? A shke pare volje kurre? Nuk është e jam ja. Dylle gojen! Nuk është e jam ja. Dylle! Bab. Të betohem që nuk është e jemi. Ka vite që të shëtë gjytur në mod derin fyt. Këm pa gjithë qka për ty. Ti pakova borqet. Të luta të rrish sa ma lartë këqijave. E ti? Ti ta shban edhe vdekjen me vete. Por e vole është. Qka ka lidhe kjo me vdekjen? O, zot. Babë. Bab, kupto, ta shë këthej edhe gjithë shka mërë fund. Qa pëndodhë në këtë shtëpi? Ku kom gabu? A duhet gjithmonë të marvesh i fundit se në qëfar lumi i në futur thmit e mi. Vajza që iken, pa u përshëndetur. Djali, që shëtit rrugve me armë. Pa si jam t'u sjellë, bre bab? Qe, ku e letra që ma kalon Anita? Aje të rëgën këtu sakt se ku e kam shef këtë revolle. Fisi ja kalon asaj. Ma jep. Thash nuk mujmë, duhet me këthy. Ma jep, thash. Nuk mujmë. Ma jep atë revolle! Nuk mujmë, duhet me këthy! Qka pëndohë këtë? Bujar, qka ke? Nik! Qka e kje atë? Anita ma kishlonë, duhet me këthy. Revolin! Mam t'lutëm meru vesh me ta. Tërgoj që ti ma dha letën që ma kalonë Anita. Ma jep! Prit! Bam! Dik! A mendri vesh ju! Duhet me këthy! Nëse nuk e këthej mrena orës, ata mundet me mdojnë diçka. Prit! Nuk dali gjallë për i këtujt pa këtë revolin. Nik! Prit! Merre! Këthej e revolle, Nik! Nik, qëtësohë! Mirë, në regull! Këthej e! Mirë, mirë! Merre, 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 shko! Shko, shko! Ujarë! Qka ke të bo? Kaloj. Kaloj. A, ishi DJ i mirë sonda, ha? Ishko mirë me shku. Unë jam i lodhën, Fesë, dhe me shku me pushu. Kujtë? E s'ma presh sonda. Në kështu ashtu, du nga me ta këthy dy qysh këtë bërqë. Kështu që sonda, me s'ma presh, është perfekta. Nuk ma kia asë një bërgjë, Fis.
gjithçka është në rregull. Kështu që unë shkova. Hey, i madhi ja. Tom kujt? A, çfarë njeri është ta? Bolim ka mundona mi dhona temen mi urbanizu kitë njeri, po s'ka shanca. Aje, vune vetën rëzik për ty, sante? Po mirë dhe moza, dhe une ftova sante me dalë. Me festu paga i zdashti. Kështu që jemi baras. Me kanë mëri e baras? Me kujte? Festeja... Po barë, sikur nuk pi kuptan da situata... A vërtet nuk pi kuptan? Aja niset ja. Hajne me piti shka. Ja, mjaftan. Që e shtoj kena pe fisit... E... Balësht. Ja, po, bina dhe kaj pije. Qfar mjafton, bina dhe kaj pije, moza. Sonë të nga pedalin për vestojnë. Që ty, kesh ka menoj, une. Ka mjaftu ves një levizi vogël, më isha me krypone. Sotaj, tash jeton. Amo, falë zemrës tonë dë butë. Unë preqe me tonë drejten, veç një shaj prej te edhe s'kesh aty unë krysha punë. Se di vla, ku me nënaj njëri me bo venin, tash? Lebër këtë muhabet. Ani, qësh dush, unë da që leone, unë mëj me full unë ajsen tjetër. Da që flasim për femna. O së s'po du me full për kur gja, a merë vesh? Garantje ka me nënë ajsen. Alo. Ponik. Okej. Ta kem bab bajz, disa metra larg shpis. Ti e qova atë e kun? Kon. Atë pleshtin. A i ka emër, babë? Asë që duat ja di emërin. Nuk besoj se a i e kishte guzimin e ti që të vinte dhe të mdilte për para. Unë nuk kom pasë pëse me të qutët e. Te e dinë me ndimin tamë. Aha. Kështu ashtë kurse cili e kryon me ndimin e ti. Pse nuk shkojmë shpi? Mos më ndro bisedën. Ishte ajo dhe më tha se e kam qëndrimin tim. Ti po ashtu e ke qëndrimin tëndë. Kurse unë e përqudi, e kam një mendim krejt tjetër. Nëse mendoni se do të zgjidhni këtë problem me votë, e keni gabim. Babë. Ti kur nuk e dasht me bisedu si njerës për këtë punë. Aha, unë s'pas kam dashur. Ka qenë dashur ti që ta zgjidhësh të problemë herët. Ka qenë e dorën tënde. Nuk besoj që më këthirë vetëm më tregu që ai ka qenë të ti. Jo. Vërtet jo. T'kam thirë, të ta themë. Se kur nuk do t'a kesh pëlqimin tim për këtë punë. Pse po bën këtë? Është dashur më herët të mendosh për këtë. Ke pas kohë mjaft. Ti nuk e pas kohë kur më dëgjo mu. Sepse unë... Je burr. Apo? Këta e thote. Bujar, mos e fajso vetën. Të gjithë jemi fajtorë. Ndoshta nuk i kemi patë rritur. I kemi dashur gjithë një si fëmijë.
javuni vetes revolin në kokë. Kalaja ja situatë, mëse me ndatash. Si thua ti, në qëfar gjendje duhet të jetë një riu që ja ve revolin vetes në kokë. Ndoshta është ashtu si që tha ai. Ndoshta nuk është ti. E kuj do të jetë? Ska rëndësia është ti ajo. Është dikujt me të cilë ne i ka punu. Bujar, jepi kohë. Ai të ndëgjaj ty e mbylli lokalin. Nuk e ka marrë në kohën ati. Ai ka marrë rrugë pa kry. Mos sot nesër. Mos me ndoj gjithë një keq. Unë po me ndoj keq. Nuk thash që ti... Pësë asë ju duhet me i pa këto gjona. Ta shta ti ishen mënyrën tënde. Punë profesion. Profesioni? Profesioni? E kom djallë. Pse po bën kështu? Ishte puna jote. Skenari jëtë. Dhe se i kishe gati të përfundoje. Fillimi ishte gabim. Gjithçka ishte gabim. Çfarë fundi pritet? Si e morë vesh? A ka në rëndësi kjo? Kur? Kur fillova t'jo ikë takimeve me ty. E dilja me Nikun fshehur as. Aha. Ta dish që nuk do t'a përdorja kur kundër teje. Por... U hakëmorre. A e këdash në anën ajherë? Grunë tonë. Mimi, na po shkojna. Kush na? Fes, na dhe më honon edhe ti. Unë nuk e la vetëm dhe. Po, në regull, ti mundesh më shku. Unë nuk jam interesu në marë në banjes. Kështu ashtu, s'kam qka më bo. Jam interesu në dalë. Qka pëthu, moza ati? Fes, jenë bo disa net që krejt shësnia jote jena konë të morë me qështjen tonë. Nuk është mirë me dalë musjelë. Hedhë shkujnë atë banjesë. Babi. Të lutën, babi. Babi? Fes. O jo, bre moza, ju më lodhë. Qka është kjo? Asar që dalë unë duna me dhonë logaria? Okej. Okay. Hajde, të me bofshin. Qka është kjo ka përshkojnë për mëna, babi kam? Në shtafis. Po jo, bre moza, është shumë kjo. Ka ditë që më kanë nina si fmi vogël ashtu që nuk e din rrugën. Ta është edhe kujta. Po du me thonë se mundet më të gjetë njëri në i moment. Ama jo me të në gjitë ashti, kretë jetën. Në veç nuk e di, se ti nuk po kuptan. Ata se kam për të keqë, për shqetsohen për ty. Për shqetsohen. Moza, unë ku mëndu që me ty po kuptona ashtu apo? Fes, nuk i nevoj me nda njerës të prohe dhe kundër teje. Unë e kesh këto kur kujtimi... E rezikoj jetën për mua, apo? Fes. Moza, që e interesu në medalë sonte, më pëtë pres. Nuk moj. Mirë dhe në regu? Së më kesh kuptu, apo? Jo, mëre, Moza. Së kam që kam e të kesh kuptu.
Unë përmënaj që nuk është mirë me dalë të sonde. Këto fjallin një valë për benit, ma herët. Për mdo këtë janisë e barës që atë kula beni. Unë falë, kam punë. Shihemi, ja? A, po. Jo, ai po më ndonë sonde, kam të qutaj. Jo, jo, në regullë është. Nuk i nevoj më shqetsuti. Okej, okay, hajtë pres. Okej, okay, ta shvi. Zvonon është. Jo, bre? Valla kjerë i forqet. Vesë që unë qka e këmë vozit këto, bolë ko. Diqysh, din me zgjetë, bre, shef, ndonë si ki, shije. Din... Je për mi zgjetë dhe sene. 14 vjetë. Jo, bre, shef. Që një vit, unë he di se e ki këto. Zdo erë kam tentu mu këthy. Po kur nuk u këthejve? Ku nuk u këthejve? Për një fjallë goje. Vesh shkje pom jam këthejnë atje. Zdo dite kam pas ma lejt mu këthy. Po kur nuk e bane? Falë, shef. Nuk po të kuptoj. U ban 14 vjetë që kom dalë nga shpija. Natë u ban. Ndukë si sot pisha prënë të me. Dersa më shikanin kur dilja nga dera e shpijës. Vesh dyherë jom ka në afërtynje për sasaj kohë. Vesh në varrim tynje edhe kur ma. Shef, këton nuk e pas këm dit. Kur kush nuk e ka dit. A më kërkush. Madhi e, shef. Pa qëfar i madhe. Unë jam kërkush. Baba vdi Shqipari. E nanën e takua veç më varrim ti. Aja nuk më folje. As nuk shante. E pjesën tjetër tjetës e shkreta e kaloj vetë. Pse nuk e shku as njëherë me takushe? Se kam pas frikë. Nuk po moj me besu, shef, që... Ti ke mujt me pas frik. E, sikur ta këthejshe edhe një herat në altë. Prap do t'kishe ik. Gjithë shka kishe bo. Vesh me ik kur s'kishe ik për shpis. Besoj që pëpret dikana. Pej tre venev që ku menu që gjej, shqyqër zotit gjeta me të parën. Që ka bëta në gonë? Të pak të një pje për rësit, ba. A ti e din që s'kam nëvoj me të prezentu në? Thash. Që ka bëta në gonë? Zemër. Ti e din që tash jam personi ma i afërt i joti. Të pak të në qa pash ato me grunë tane. Nuk kam nevoj për askend. Si, nuk i ki moshe me ne vetë. Sa do që më shet me në mua këtë, sa dush, unë e të një ty shumë një. Nëse nuk e diçka ma interesante për të thëmë,
Mundesh të shkosh. Jimmy, të lutna me sosja me mund keq. Ti e din që gjithmonë të kam mbrojt e të kam marsu e tu. E di të kam thirë familja, që ki grue, ki vajz, ki shku. Të kom kuptu shumë mirë. Po tash unë s'kam faj që ki prish familjen tane. Oso do kur e ki i rase në artë unë. Shqa, ti nuk e që ka përzi është në familjen time. Po më përzina të te. Kurse unë, nuk kom nevoj as pak për ty. Jimmy, kur i ki dy dyrë, një në është hapër, një në është mbyllër. I ki shumë letë me zgjithë zemër. Unë i kam të gjitha dyrët e hapëra. Nuk kam nevoj për askendë. Unë e gjej këtë që e ja. Rri, largë meje. Nuk dola? Jo. Fes, e di ndoshta e kom tepru. Ndoshta? Mirë dhe e kom tepru. Kuptam edhe ti, kom pas frikë. O ben. Nëse nuk më ka esë, ndo pu nuk do më thonë që prish i gjithë shkaun. Fes, kupta ma ati, po. Po, më rebend, kuptaj. Hej, nëse dalë me dalë, dalim. Ja, mërë janë, regull është. Me se lëvi rolin e ati që ka qef me lutë shumë. Ja, ja, në regullë, në regullë. A që shtu për të me dole, apo të me vesh dishka tjetër? Hadë. Qaj, bos? Besoj që jam rana fatit. Ja, i ke pas edhe një 12 minuta, ko. Në regull është. Dhe më thonë tash jemi në regull, apo? Niki. Tregoj atë një djenve... Qëta gja në regull? A muj më shku tash? Po. Natën e mirë. Natën e mirë. Nik. A i njata? Jo, bos. Ata që e mori këta, edhe shokët e ti. Jo, bos. Rasisht i kom të thonë. Në fakt ka qenë punë borç. Bos, nëse ki nevoj me të një mu t'i qka, ti e din që une... Natën e mirë. Natën e mirë. Mimoza, s'ka hinë këtë mes. Kurgjo. Kurgjo? Kja kurgjo nuk pëm duke t'pash bince. O, jo, bre, vetëm që nuk i kësha po, ashtu, dyqysh. Ashtu, dyqysh, po me nënë si femen? E, po fiski po shumë larkë. O, puna është që nuk më po hiqë. Më ka bloku kryt. Niku,
Nuk është djali keq. Nuk thash kur gjo. Jo po e di që nuk e ki fort në qef. Nuk kam arsye as me pasi not. Po kesh ka mendoj, a di thash ashtu, ndoshta puna motrës vet. Fes, ajo pun ka përfundu pa janis heq, të kom tregu. O mirë dhe mirë. Me si marsanën nga zemrës ti. Jo vish kom qef mi pas senet e qarta. Mire kia. A? A, që ka u botash? Që ki? Një, e kur gjo. Ku përshkon? Duhet me taku për mbrom. Hajde, more qëtu se s'ke nevoj, ej. Duhet. So? Tribe. Falni. Po? Nuk po du mjë shvetsu. Njerda mjë kërku falje për mbrom. Ka qani kesh kuptim. Në rëllë është. Është dashur të mendojmë këtë kohë. Gjeja me e keqe një shtëpi ka që madhe për dy njerës që nuk duhen të kuptojnë moshën që kanë. Kur nuk t'kam pyetur çka kishte në atë skenar. E di që nuk e fjetur. Nuk e pasna di që më ban lidhe me këta t'jamt. Nuk jam të mojt lidhe. Po, a i tha që jeni t'aku mbran. Me nisa njerë në takojnë gjatë ditës. A muaj me fol diçka për vetina? Muaj. Ej, kur nuk këm vetë diqka? Qka? A ditën e parë që ishim shpi, taj tipi. Po? Ti ishe vetë me Anitën, apo? Qka ndodhi? Kur gjo nuk ndodhi. Ani, kur gjo? Për besë kur gjo s'ka ndodhi. Mua bet biset. Mirë dhe biset, po. Qfar bisede? Bisede, burë, mua bet. Mua bet koti. Mësë më thuj zela ato takimet e masës ajditi këni pas do takime do, të pame do. Mësë më thuj që edhe ato e në konë të rastishme. Fesa e lëmë këtë bisede? E lojmë, ole, e lojmë. Takimi i tyre i parë duhet të ishte pas përfundimit e luftës. Aty edhe fillon drama. Se si do të ndërtoni një jetë të re, në një shtetë të ri. A do të mund t'i harronin të gjitha? Fundi si ishte. Ishte të ato fletat që i grisa. Kush mund të jetë? Ai. Diku e ka qelsin.